Atëherë 26 nëntori, para një viti nuk dukej kështu në këtë vend të ish hotel tropical ku humbën jetën edhe dy kosovarët Isa e Shemsedin Abazi. Në këto orë, në vitin 2019, 26 nëntorit, ata po kërkoheshin, trupat e tyre po kërkoheshin me shpresën se do të gjenden të gjallë, mirë po asnjëri prej tyre nuk u gjendi gjallë, të parët që dolën në këtë vend për të filluar kërkimet për ndonjë trup të gjallë ishin zjarfiksit e Durrësit. E këtu pranë kam drejtorin e kësaj njësie, zotrin Adriatik Velaj. Zoti Velaj, faleminderit shumë që jeni sonte me ne. Na thoni ju lutem si reaguat në momentet e para të tërmetit. Atëre, faleminderit për intervistën. Pikë së pari, duhet të ngushëlloj gjithë familjet, familjet e vëllezërve nga Kosova, familjet e viktimave nga Shqipëria, ngushëllimet më të sinqerta nga shërbimi zjarfiks. Tërmeti i 26 nëntorit ka lënë goxha shenjë në sjelljen tonë, në veprimet tona, një tërmet i tronditës me gjithë ato pasojat që la. Ne, ndodhi si të ndodhi, ne ishim në banes dhe jemi paraqit direkt në pranë shërbimit të punës, ku kemi bërë njoftim të gjithë efektivit dhe i kemi nxjerrë në për vendet ku merrnim telefonatat që ishin të pafundme ato momente që kërkonin ndihmë. Me ato mundësi, me ato mjete, shërbimi i zjarfikës, i cili përbëhet nga 40 efektiv, u shpërnda në këto vendet ku kërkohej ndihmë. Një nga këto është edhe ish hoteli tropical, ku një shërbim i stacionit tonë që është ndodhet në plazh, erdhi me mjetet e veta dhe kanë bërë të pamundurën me ato mjete që kishin, por gjitha veprimet tona nuk sollën atë që ne kishim vërtet që të nxirrnim të gjallë. Më shumë se 24 orë, me sa e di unë, është kërkuar në këtë vend nga zjarfiksit e juaj e po ashtu edhe ata që erdhën në ndihmë, t'ju ndihmojnë. Po, është e vërtet, të nesërm, domethënë duke u gdhënë 26-ta në rreth orës 8, kanë ardhur të gjitha shërbimet zjarfikse të Republikës së Shqipërisë, të cilat janë shpërndarë sipas një plani të masave të organizuar nga drejtoria e përgjithshme dhe nga kryetaria e bashkisë asaj kohe në Durrës. Cilët kanë qenë ndoshta të parët që kanë reaguar nga shtetet fqinje apo edhe më gjerë? Atëherë dua t'i falenderoj dhe falënderimet janë të shumta dhe janë të pafundme. Pikë së pari, forcat e sigurisë Kosovës, shërbimet zjarfikse të Kosovës, forcat e shërbimit zjarfikse italiane dhe ato të vendeve të Bashkimit Evropian që janë greke, franceze e tjera. Është gërmuar për 3 ditë me radhë nga zjarfiksit e Durrësit këtu, nga 40 efektivet e zjarfiksve të Durrësit. Po, është e vërtet, në të gjitha objektet ku kishim marrë sinjalizime dhe që patëm pasoja, veprimet kanë qenë deri në minutën e fundit me shpresën se njerëzit duke menduar se ato janë gjallë. Dhe juve të keni një histori që na treguat më herët që edhe familja juaj është trehuar pra në Kosovë. Po, është e vërtet. Unë isha në shërbim, pallati jonë u dëmtua si gjithë tjerët, familja ime është nisur në drejtim të Prishtinës, ku duat falenderoj pa mas, mikun tim Medim Ehmeti, dhe një vajzë me emrin Blina e vogël, ndjes nuk ja kur kujtojmë mbi emrin, të cilët në afruan banesën e tyre, pa kur farë pagese, dhe familja jonë u strehua për 12 vetësh për 2 javë. Faleminderit shumë, i nderuar. Faleminderit juve.